në partinë e interesit kombëtar, në partinë e integrimeve të fuqishme euroatlantike, por mbi të gjitha në partinë e qytetarit, në partinë e antarit, në forcën politike që nesër në pushtet, do ketë në biqendër, qytetarin shqiptar, halet derdët interesat e ti, në forcën politike që nesër në pushtet, do rivendosë në shoqëri, vlerat më të vëdha, më të çmuara, lirinë dhe drejta të individit, dignitetin njerëzor, familjen shqiptare dhe vlerat e saj, ekonominë e tregut, pronën, qeverisë e vogël, taksat e ulta, rritjen e rrogave dhe pensioneve, do ketë në epiqendër shtetin ligjor, barazin para ligjin, të gjithë në ligj. Kjo është apeli juaj, kjo është thirrja juaj sot nga ky tubim i jashtëzakonshëm, nga ky kuvend i pashemund histori. Ky kuvend sjell Partinë Demokratike në themelet e saj si forcë politike e vokacionit perëndimor të kombit shqiptar, si forcë politike të interesit kombëtar, që sot vuan më shumë se kurdoherë tjetër që nga diktatura komuniste. Miqtë e mi, të dashur delegate dhe delegatë, më lejoni sot në emër tuaj të përulem me mirënjohje të pakufishme ndaj studentëve dhe studentëve liberator të dhjetorit 90, që u ngritën si luaj të vërtet me në krye prinsin e tyre legendara zë Majdani, dhe zhvilluar në rrugët e Tiranës një betejë që ngjasonte më shumë se çdo betejë tjetër me atë të Davidit kundër Golias. Në një anë, studentët me gjokse e tyra të nxjerra, me vullnet e tyre të hekurt, në anën tjetër diktatura me tanke, blinda dhe mitronoza. Studentët nga vënyrën gjujzuan diktaturën, themeluan Partinë Demokratike të atyre vlerave që ne sot rivendosim përsëri në themelje të saj. Më lejoni pra të përshëndes me mirënjohje të thellë të gjithë ata që themeluan Partinë Demokratike, që përmbysën diktaturën komuniste në Shqipëri, ata të cilët me ndërshmëri për kushtim të madh hodhën në Shqipëri themelet e rendit të ri demokratik, ekonomisë së tregut, nxorën Shqipërinë nga izolimi dhe nata me thellë e ti, e lidhën, e rrjeshtuar me vendet e mëdha të lirisë, Shtetet e Bashkuara
dhe miqtë e tjerë të mdhej në prendim. Me lejoni të përshëndes të gjithë ata demokratë dhe demokratë, të cilët në kulmin e rebelimit komunist në vitet 97 qëndruan të pamposhtur, qëndruan në parimet e tyre, u përballën me rebelimin dhe me frymën e bashkimit, me programin e mrekullueshëm, me hapjen e saj, Partia Demokratike u rikthyen në pushtet dhe në 8 vite ndryshoi këtë vend më shumë se të gjithë 10 vjeçarët dhe shekujt para saj. Të dashur delegatë dhe delegatë, sot nga kjo platformë duhet të përshëndes përzemërsisht forcat konservatore në Europë dhe në botë, në Shtetet e Bashkuara dhe kudo në botë. Mitingu ynë, kuvendi ynë, sot është ngjarje historike për ata dhe konservatorët kudo që ndodhen në botë. Sepse ai mblidhet si kuvend shpëtimtar i vlerave të mëdha që ne ndajmë me ta kudo që janë. Sepse ai mblidhet si kuvend i cili përballet me sukses i vendosur të rrëzoj narkoshtetin në Shqipëri, por i vendosur gjithashtu të ngre Partinë Demokratike dhe si parti konservatore në pjedestalin që meriton, duke u përballur me mafjen më të rrezikshme të planetit, mafjen e armikut tegër të interesave kombëtare të shqiptarve, të demokracisë shqiptare, multimiliardierit George Soros.